Pas telefonate. Alo. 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 Po, përshëndetje nga telefonon. Përshëndetje nga Austria. Austria, më thuaj, të lutem, kush po e çon vendin në zgjedhje? Unë jam pak tjetër mendim, populli është tu e çu vendin në zgjedhje. Po. Për arsye se nuk është i vetëdijsum edhe nuk është tu e hetu kush është tu e udhëheq popullin. Se kur t'ja jepsh votën një njeriu që nuk kontribon për shtet, atëherë ai lun me shtetin edhe për atë arsye është populli ai që na çon në zgjedhje. Se në qoftë se populli voton ku qysh duhet, me koncept, atëherë nuk kishim mujtë me shku në zgjedhje të reja. Por, ja ka dhanë fuqinë mbi 50%, edhe tash ai lun me popullin qysh t'ja merr menja. Ky është vetëm një, du m'jav tregu, nëse e keni ndëgju. Po. Shumë shpejt. Ky pram nejti me Bashkim Jasharin. Ky ka bisedu me familjen Jashari dhe i kanë thanë jo, po ky është një përçarës. Një njeri përçarës që tash bisedoj edhe me ta, mos pa muj unë këta me kthy edhe me përça edhe familjen emblematike të Kosovës. Ky është një shkatërrus i shoqnisë, i shtetit, i çdo seni. Kaq kisha, ju faleminderit shumë, Eli. Faleminderit shumë, të përshëndes zotëri. Ju përshëndes. Tung tung. Faleminderit. A ke muzikë pak?